Javën që lanë pas, në kryeqytet u bë hapja një sallë glamuroze dhe me dizajn shumë të këndshëm për gjithë ju që jeni të interesuar për të mbajtur organizime dhe ahengje të ndryshme. Kjo ndryshe quhet edhe Golden Imperial, e cila është pjesë e brendit Golden. Në vazhdim e ndjekim Maki Bajramin me storin e saj se kush ishte i pranishëm dhe çfarë pamje ka kjo sallë. Shifini në vazhdim. Kjo është ndërtesa më e re e cila i është shtuar kryeqytetit. Në veternik të Prishtinës, restaurant Golden u ka sjell prishtinazve, por edhe qytetarve të tjerë, një hapësirë ku do të mund të mbahen organizime të ndryshme. Në mbrëmjen e 23 janari të njerit në përvjetorin e 7 të brendit Golden, zyrtarisht u hap Golden Imperial, një sallë për plot glamore dizajnuar dhe modeluar me shumë kujdes. E për t'i dhënë edhe më shumë rëndësi këtij projekti, pronarët kishin organizuar një eveniment me qëras ftua një numër të madh të mysafirve. Në këtë ceremoni u pan figura të ndryshme duke filluar nga ish presidentja e shtetit zonja Atifete Jahjaga, përfaqësues të ambasadave e deri tek artistë aktivistë të fushave të ndryshme. Për urimi i këtij projekti u bën në mënyrë ceremoniale me qëras të prej edhe shiriti, i cili tashmë është shëndruar në traditë për raste si këto. Në këtë mbrëmje nuk munguan as tingujt muzikor të cilët i solli Ymer Bajrami me bendin e tij, e që në një formë apo tjetrën ishin sinonimi asaj që do të ndodhë brenda këtyre katër mureve. Pasi shijuan verëra e ushqime të ndryshme, të pranishmit u ftuan që të dalin jashtë për pak çaste për shijuar një tjetër atmosferë, atë të fishekzjarëve. Festa vazhdoi edhe më tej, ndërsa të pranishmit patën fjalë të mira për idenë e ndërtimit të kësaj sale. Pata kënaqësinë që të jetë pjesë jo vetëm e kësaj ceremonie, por edhe një objekt i shembull që do të gjitet Kosovarve, do të gjitet shumë familjeve të cilat do ta përdorin, shpresojnë gjithmonë për evente të gëzimit. Madje ambienti Golden Imperial ju pëlqeu edhe atyre që do ta frekuentojnë më shpesh këtë hapësirë. Prishtinën e pas kanë pasuru me një objekt shumë bukur. Normal edhe neve këngëtarve në ka një apë një ekskluzivitet se me kënu kësi restorani si ku ishë është e din vetën shumë bukur, shumë mirë e din. Pronar, po i përkësaj, shala zotë ju ndimone e prinë e para. So për ambient, po më ndenë që mbi altë janë tepër, të ndërshëta është me të vërtet një restoran që i ka vyjtë Prishtinës. Kemi restoranet bugra, të matë bugra, mirë po tash se të nërë po vinë rrisë i tjera. E mira e kriksoj është Prishtinë edhe nuk është larkë që me mojnë në një vend ose dosën. Që që mu pëm duke një shka shumë pralore, shumë detajume, bukur, unë i përgëzoj. Êshtë një vend që po pëlqenë shumë, një është madhe, që në po të pëmja këtu mrena, këtu fenomenal, lumje që i mardohë këtu. Faleminderit e njerë për shtetë dhe për atë vejtë. E që është Dritan Hoti. I kënaqur me evenimentin, por edhe me rezultatin e asaj që është punuar tash e një kohë, është edhe Dritan Hoti, një herit pronari rrjetit Golden. A i foli për shërbime që ofron kjo restorant dhe garantoj në cilësi e profesionalizëm. Golden Imperial në Prishtinë, sjell shërbim. Profesional, ushqim. Cilësor, është dedikuar për dosma, ahengje të ndryshme, sala, konferenca të ndryshme, që gjithë qytetar mund të mundi e rahat. Golden Imperial është ndërtuar në 1000 metra katror dhe kapaciteti i ulseve shkon deri në 700 persona, ndërsa qmimet janë të një standardi. Dallimi është që është në Prishtinë, është një lokacion shumë bukur, është një komoditet të mirë, ambient të ngrohtë. Kjo pjesë ku po shihet këto është dedikuar për kokteilet. Këtë meny që na kemi dedikuar është çdo meny pas edhe në koktejl. Rasti ku do të organizohet fillimisht këtu, të pastaj mos afër do të organizohet brenda. Funksion zyrtarisht prej sotit. Nesër fillojna me nejën e porë që kemi këtu. Çmimet varion për 25 euro fillon e përpjet. Jo, është dedikuar me për gjitha, konferenca, gjithë shka shka lidhët me organizimi që ndështë, nështë që quët kryesisht ne private, ose organizim të ambasadave të ndryshme, kësalla, konferenca, gjitha i pletëse kushtet. Ndonë se ka fare pak ditë nga përurimi, Golden Imperial ka të regjistruar ambi 50 rezervime për vitin 2018.